viktimat e holokaustit. Dita e përkujtimit të holokaustit përkujton miliona viktimat të gjenocidit gjatë luftës së dytë botërore. Kryetari i shoqatës së hebrejnjëve në Kosovë, Rushdi Shkodra, në këtë ditë kujtoi historinë e hebrejnjëve. Sot e gjithë bota demokratike organizon ditën ndërkombëtare të kujtesës. Kjo ngjarje qytetarët e Republikës Kosovës i gjen boll hapur dhe krenon me familjen e Aslan Rezniqit dhe një respekt të veçantë për përfaqësuesin e tyre, zotin Aslan Rezniqit. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, konfirmoi përkushtimin e institucioneve të Kosovës për promovimin e komunitetit hebrej në Kosovë dhe për krajen për të. Veseli tha se Prishtinës do t'i kthehet sinagoga e cila është rënuar vite më parë, ndërsa në Prizren do të ndërtohet qendra kulturore hebreje. Askush më mirë dhe më qartë se sa edhe vetë populli jonë nuk e përjeton këtë histori, pavarësisht se ka ndodhur me dekada me herët, mbi 72 vite me herët, për ne popullin shqiptar kemi pasur, po duhet se nuk ka pasur 2 dekada me herët, që jemi nënshtruar po të njëjtit realitet. Në këtë ceremoni e pranishme ishte edhe mbijetuara e kësaj tragjedie njerëzore Ester Levi. Shoqata e hebrejnjëve e nderoi atë me mirënjohje. Në fund të kësaj ceremonie u shfaq edhe një dokumentar kushtuar të mbijetuarës së Holokaustit, Ester Levi.